Zhbllokimi i rrugës së Thethit ditët e fundit nga dëbore ka krijuar kushte për aktivitet turistike dhe gjatë dimrit në këtë zonë. Administrata e zonave të mbrojtura në qarkun e Shkodrës, në përshtatje në këtë situatë që është hera e parë që në Theth mund të udhëtohet në dimër, kur dëbora është rreth 2 metër, do të aktivizohet me të njëjtin organizim si në periudhën e verës. Detyrimet tona janë gjithë vjetor gjatë tan vitit janë njësoj, por që vitet e tjera nga që rruga ka kanë bllokuar edhe puna janë ku ka kanë më e vështirë sepse ju e dini në momentin që ne nuk mundem të përdorim qafthore, ne bëjmë rrugën tjetër që është ka mali i shoshit, por që edhe për punën tonë është një lehtësim shumë i madh kjo pjesa rrugës, edhe për monitorimet, edhe për aktivitetet, si aktivitetet e palishme, po ashtu edhe për aktivitetet turistike që zhvillohen në parkun kombëtar. Martini tha se pavarësisht vështirësive që ka dimri, me hapjen e rrugës edhe tek banorët e Thethit, edhe tek pronarët e bujtinave, ka një përgjegjësi të veçantë për t'u përgjigjur vizitorëve. Shpresojmë shumë që rruga me vazhdu me kanë e hapun. Është një mes i jashtëzakonshme që i bëhet bujtinave atje që marrin edhe pak frymë gjatë sezonit të dimrit. Ndoshta kujdese për bujtinat që sezoni veror mos më e gjetë krejt të papërgatitur në hapat e parë, por gjithashtu një ndër qëllimet kryesore që ka turizmi, sidomos turizmi malor, është që turizmi më ushtri në një fazë 12 mujore. Kështu që kjo është absolutisht një gjë shumë e mirë që i ndodh parkut kombëtar të Thethit. Në rrugën e Thethit janë dy borë pastruese të autoritetit rrugor, si dhe një fadrom. Ato qëndrojnë në dispozicion për të arritur që ta mbajnë hapur, ku këtë javë e realizuan këtë qëllim, por mbetet për ditët në vazhdim, pasi është një zonë ku ka raste të ketë rënë edhe 3 metër dëbor.